رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله. أحبائي خذوا مني سلامي، يا رفق عليكم مثل السحابي، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يا رفق عليكم مثل السحابي، فؤادي عندكم يضحي ويمسي. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، والله زرتن درشم فيلمش فلم درايم الله عز وجل اتيلي نايز جاتي يتن دنا منصاي چتن دجويم فيالت تي رسم الله عز وجل تي الله سبحانه وتعالى سفالي تيتي كناتر مكت مجلس جداشنو لسم الله عز وجل تي الله نمسون بري دينت تي چكانو قديم dhe të na i hatron atë të cilën e kemi harru. Edhe ne më te i vazhdojmë të flasmim bit disa dukuri negative apo në disa gabime që në to gjinden dhe nuk i kushtojnë kujdes disa prej burrave musliman. E ne në dersin e kalum folëm rreth namazit, mos faljes së namazit apo vonimin e namazit prej kohës së vet, gjithashtu më folëm mbi qetësimin e namaz. Dhe lusim Allahun azza wa xal që këto fjalë të cilët i kemi ndëgju të i shëndrojmë në vepra, që ta krijm një obligim më të dashur të Allahu azza wa xal në atë formë dhe në atë mënirë që Allahu azza wa xal është i kënaqur. Gjithashtu prej dukurive negative të cilët gjinden mesin e muslimanve është braktisja dhe mos falja e namazit të gjumas, me pretekst apo me arsije nga se shefi dhe punëtoria nuk e lejojnë atë që të ban namaz, apo me arsije se jemi në shkollë dhe kështu me radhë. Ndëgjoj disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka na rrëfen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbi ata të cilët e lën namazin e gjumas dhe nuk i kushtojnë kujdes që të prezentojnë dhe të bohen me muslimant dhe t'i përjetojnë mirësit dhe begatit që Allahu Azze wa Gjell i ka vequ besimtart gjatë namazit të gjumas. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam me një adidh që e kanë dzer Imam Muslimi, Imam Ahmedi dhe Nesaiu nga Ibn Abbas, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, lejen të hijen akwamun an wadrihimul gjumuat, au leje khtimen në Allahu ala kulubihim, thumme leje kunen në minel gafilin. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, do të braktisin një adet apo një dukuri negative musliman, ta përmisojnë gjengjën e tyre, nga se zakon e kanë bon, thot disa bura, me lon namazin e gjumas. Thot nëse nuk e ndryshojnë këtë zakon dhe këtë dukuri negative, qfar dënimi do të kenë ato në këtë dunja? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lejehtimen Allahu
على قلوبهم ثوت الله عز وجل ka përqavullo zemrët e tyre dhe ato do të jetojnë këtë dunjo nga flet. Kja është dënimi parë për ato që i lën namazin e gjumas. Pra i cili e lën namazin e gjumas, nuk prezenton namazin e gjumas, thot për nga meri Allah, Allahu Azza wa Jel ka meja drino zemrët atyre dhe nuk ka mundësi fjallë Allah të deporton zemrët e tyre. Allahu Azza wa Jel do t'i ban të jetojnë këtë dunjo në gaflet, duke vrapu mas dunjas, e pastaj një dit ka me i dal gjumi, mirë po do t'jetë vol. Për shkak se Allahu Azza wa Jel nuk e ka bon këtë bod dhe këtë dunjo vend të përjetëshëm, po e ka bon të përkoshëm. Për këtë asi e thot për nga meri Allahut në këtë hadith të cilën e cekëm, thanë se thot për nga meri Allahut, thot Allahu Azza wa Jel ka për t'ja vullo zemrët e tyre dhe do t'jetojnë ato në gaflet, nuk e din se për kanë jetojnë, as nuk e din se pse kanë ardhur në këtë dunja, as nuk e din se ku kanë me shku. Kja është një loj i pari dënim prej atin dënimeve të Allahut Azza wa Jel mbi ata që e lën namazin e gjumas. Hadithin e ditë që na transmeton Imam Tabarani nga Usam ibn Zeid, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, men tërake thelathe gjumuatin min gajri udhër, kush i len tre gjumaj, të një pas njëshme në një rivajet, kush i len tre gjumaj nuk i fal, parësie, thot kuti be minel munafikin, thot Allahu Azza wa Jel, e konsideron dhe e ban ata prej munafikve. Ndërsa në hadithin që e transmiton Imam Ahmedi, Imam Tirmidhiu, Imam Nesaiu, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, men tërake thelathe gjumain, të haunen biha, tabë Allahu ala kalbi, tha kush i len tre gjumoja, duke mos i kushtu kujdes. Namazit të gjumaz, thot Allahu Azza wa Jel, ja vullo zemrët atyre. Pra ato të cilët e lonë namazin e gjumas, do t'jenë në gaflet në këtë dunja, konsiderohen të Allahu Azza wa Jel si munafika, dhe Allahu Azza wa Jel jam bëllë sint dhe ja shurdhon vesht e zemrës ati. Kja është fshetsina, ndaj atinve të cilët e lonë namazin e gjumas, vetëm një namaz prej namazëve javor, mos flasmi, për ato të cilët e lën namazin krejtësi. Për këtë asi e vllai dashër musliman, dunjaja është i përngjet gjumit, dhe ajo që jeton dhe vrapon mas asaj, i përngjet ëndrës, mos mashtron ëndra, se një dit të bëhet zhgëndër, del për Allahut Azza wa Jel muflis, del për Allahut pa kurxhon, del për Allahut munafik, del për Allahut nga flet. Për këtë asije, letë kemë kujdes sidomos ato që lipin pun, që ato që kanë frikë dhe kanë turp mi thonë shefit vet se une jam musliman. Për ata të cilët kanë frikë riskun, Allahu Azza wa Jel e ka garantu një sentit. Për ata një dietar prej dietar të Medinës që e quajshin Ebu Hazim, kja është njëni prej të bjëinve që i kam rinë shok të pejgamberit Allah. Ebu Hazim tha, unë e kuptova se dunjaja ishte diloj. E kuptova, tha, se dunjaja ishte diloj. Një loj prej dunjas ishte im. Një loj, një pjesë e kësaj dunjas, tha, ishte im. Dhe e kuptova se kjo qka është e imja, ishte garantum kërkurësën për më mirkë. Dhe kuptova ditën se nuk ishte imja, po ishte që tërku. Tha me u përpichën natën dhe ditë, më u rëvatën dhe me përdorët pa marë parasit qëfar fuqi. Tha mi përdorët gjithë të fuqishmi tokës dhe qelit, tha të hujën, tha se në pe banjsh në temë.
Tha këta e kupto. E kuptova se dunjaja dy pjesë. Një pjesë e joqja, një e që dërkuj. Tha jo që ishte imja, tha Allahu azze o gjelë po marunte dhe s'kishte mundësi askush me ma morë. Tha dhe e kuptova, ajo që isash e imja, ajo që isash e imja, tha ishte i që tërkujt, s'muish na unë e kur qish me morë. Tha një këta e kuptova. Tha ditën e kuptova, tha e kuptova ajo që isash e imja, s'kish na mundësi asë një orë me afru ma shpejt me morë. Pa orë ka deri Allahut dhe caktimi Allahut azze o gjel. Tha para ta pse mu lodh tha me dunjo. Tha pse mu lodh me dunjo. Kurse e di, ajo që janë shëimja, së në ma merë askush. Ajo që sa shëimja, së një marë askuj. Dhe ata që janë shëimja, së në nëzitoj dhe së në marë shpejt. Pse atër azilan? Pse atër në gurbet? Pse atër në qadër në stadion? Pse atër në robrim? Pse atër në nënqmim? Ato të cilët e kuptu në realitetin e dunjas, e kuptu në se për kanë jetoj. Njoni të regon, tha azilan, tha se Allah, tha po pastrona me lek. Po shkon të azilan, ta bleje një bojler. Unë e kam bingje sa i kthehet pa bojler, po kam bingje gjithashtu dhe kam frik se ka mungësi dhe pa din. Kja është rreziku i cili e jep dinin e vet me mor një kafshat që Allahu azze o gjel ja ka siguru. Të hujen se ne mërë të pronë tonë. Tanën se në ta mërë askush. Pse atër në nëziton? Për këtë arsie avnim një Abdullah, tha i shoqërova pasa nikat, tha gjithmon më shkoj jeta me brenga. Tha i këshish në pantollët e mija, a i matë mira se të mija. Tha i këshish në këmishën teme, a i matë mirë se teme. Tha i këshira katë lëkin teme, a i katë lëkin matë mirë se time. Tha i këshish në kerin teme, a i kerin matë mirë se time. Tha gjithmon jeta më shkoj me brenga. Tha i lash pasa nikat, tha u shoqërova me fukara, tha u kënaot. Kër i këshirshna, a i pantollët pa peglat, unë e të peglata. Tha e shifna, qera për të shkoq, tha i unë e pa shkoq. Tha e shifna, tha krejt unë e dola maj mirë për atinë, tha unë e pash e kishna një fiq e a i në kom. Tha për ata, tha ura atova të njëtë. Për ata lonja namazit, braktisja gjumonës që isan shprej dhe në diskutim, pun, me punu, të Allahot as zë o gjelë në depot prej Allahot me zorë me amor. Për këtë asie, Allahot as zë o gjelë ka nderu, Allahot as zë o gjelë të ka vequ, dhe Allahot as zë o gjelë të ka pasuru, mirë pa ato që i ke për rrët të kanë bo fukara. Ti kia, kia vlat, kam vëllo, a je i martum, tha po, a ke vend strehimi që shivu nuk ben kokën tonë dhe bora nuk arrit në veshin tanë? Tha po, atëre për çka zilan, për çka, për saltanat, për luksuze që s'ke mundësi me shkoqit atë që Allahu ta ka caktu, s'ke mundësi me morë ma shumë. Për ata, dela gje mos flasmi për namazet, mos diskotojmë për gjumon, ke qenë zemrën, e hapër këthesh me zemër të vullos. Tre gjumaj, kush i len, Allahu azze o gjel munafik e ban. Nga flet jeton këtë dunja, dhe Allahu ja vullos zemrën. Allahu azze o gjel nuk ban pa drejtësi, mirë po përshkak se të namazi, obligimi Allahu ka qenë majrëm dom të ti, se sa ajo të cilën vrapon masasaj. Ka mundësi Allahu të jepë atë që e dëshiron dhe të bëna zob Allahu me ata që të ka dhonë. Si shumica në tregojnë përëndim, Allahu azze o gjelë kanë shku, kanë dash kërë, Allahu i ka dhonë kërë. Kanë dash dhe banes, kanë ble dhe banes. Mirë, po që ka me bënë, tha hoqë, gjallis po mihin shpi. A dash të shpi, që Allahu dha, a dash të kultur, Allahu dha, Allahu dha krevek, dha kërë, krejt i dha,
ta mor loçkën e zemrës po ti në shpi. Për çka? Për çka këse Allahun tanë e ki arru? Për çka këse hakin Allahun tanë e ki mor në përkom? Shefi, ka qenë ma me rëndësi dhe më ka qenë a i cili respektohet ma shumë se Allahun jetë. E bo hazi me shtirtoj këtë problem, e diti se e gjeli nuk venë, pa ta rrisk. A ka mundësi dhe në Maqedoni me ta rrisk? Unë Maqedoni. Ka mundësi dhe në Maqedoni me ta rrë dhe ma shumë se qërë. Njerëz me social në pojetojnë ma mirë se ato, a i vetë në vend punë, gruja në punë, gjemë punë, vajza në punë, krejnë punë, funë, me minus në kredit. Ato në kredit, tja ki në kredit. Me social në pa kredit, me social në pa kredit. Pse kështu? Për çka këse Allahu Azze wa Gjell nuk banë pa drejtësi. Ato që të kreditit i qënë të kredit, ato që i kanë fri kreditun, Allahu i pasonon. Pa ata për nga meri Allahu tha, a i cili jeton për akhiret, a i cili i ka osit në akhiret, Allahu Azze wa Gjell e banë pasanik në zemë. Pasaniku në zemë. Dhe ja zvoglon problemët, jam ledh problemët. Ka thonë dhe Allahu Azze wa Gjell ja obligon dunjos me arte aj, dashti zdashti apo dunjoj. Robe Allahu Azze wa Gjell, a i cili ka sit në dunjo, e ban Allahu të varfën zemë. Pëndohu ma, nisja namazit, po valla, thash sa dal në penzi, do të tja nisë. Karanton? E bojmë një kontrat ku dirsh penzi, ku dirsh penzi ti ki e me njës namazin, tha sa dal në penzi, del në penzi. Ban një dalaver, del në penzi para kor, i rejnë plot, mirë po shka me bon, tha ka po shkoj po më slikatit. Ki ka dal në penzi, duruju, se po të slikatit, se i ki thonë se në lëviz, hamo tirë, nga renë dhe lunë fotbal, po të qezi, po të qojnë a gjë. Me gjitha ta, ku dalën për zi, thot sa ti martoj e vlat, të që njësë. I marton, thot sa ti venoj, i venon, e pas taj një dit, ato e venoj në rdhe. Qa mune me vetë, një që finë. Edhe ta këshiro gjë malirë. Nja malirë. Edhe do të rasa ma të kalpë të ma të hollë. Edhe një hatë me aban një ma të lirën që e ke. Ta lejë bo që ka e kanë kënu. Edhe qënë në akjeret që ka morë, e kalon krejt ka mu pytë për krejt. Allahu të Azze wa Gjell nuk i ka kushtu kujdes në mozit që Allahu Azze wa Gjell e ka lip dhe e ka bo obligim ku do t'jesh. Allahu Azze wa Gjell ajete ka zbrit për namazin e gjumas dhe ndjarje të ndryshme ka ndodh në namazin e gjumas kur për nga meri Allah ishte duhe majt hud bënditën e gjumas erë një karavan për jemeni u qunë sahabët se erë pasuri Allahu Azze wa Gjell tha me pas nejt me gjlis ma mirë ka qenë se me shku të karavani marën murën mësim për gjithmor murën mësim për gjithmon dhe i patën zemrët e pastra që imoni dhe besimi dhe për tonë të zemrët e tyre njerë mi thonë së të dashke për zdiq helen të mund të unë apeleni e la neve 5.000 herë me na thonë prapsen e la 5.000 herë me thonë le se Allah u të kalipsen e le për çka? Për çka këse a drish gë zemrë? Për çka këse a njëllo zemra me gjunoa dhe më katët të ndryshme. Gjithashtu, prej dukurive negative është lonja e namazit apo braktisja e gjamin. Mos falja e namazit me gjamot. Ka thonë Allah unë Kurani Kerim, i lavdron disa bura që i kanë qenë për rëth për nga merit Allah. Thotë fi bujutin, edhin Allahu en turfa, wa yudh kera fi asmu në shtëpit e Allah Allahu Azze wa Gjell ka dhon leje dhe ka porosit që të përmendët Allahu në to dhe të madhruat Allahu Azze wa Gjell më njës dhe mbron thot rijal
لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Jan burra të cilët nuk i mahnit biznisi të tërë, e ashtë blerja të tërë ndaj përmendjet Allahut Azogjel. Nuk e mashtronë ato. Ani se anë pun, këtë vejnë e koha thirja Allahus, thirja Allahut ka për parësi. Pejgamberi Allahut ka thonë, nuk respektohet krijesa Allahut, nëse në vend kundërshtim me porosinë Allahut. Nuk respektohet. Ndëgjot Allahu Azza wa Jall, për ata të mesin e muslimanve që ditë, thënë Gjermani, njoni një shoferi autobuzit, kur ka arko e namazit e ka nalë midis qytetit e ka falë namazin ke që ditëshme. Ashe që ditëshme për ta, për ti nuk ka që ditëshme. Allahu thërër, aj që ta ka mundësu ti me pa, aj që ti këtë ka aftësu me vozit, ai cilit ka dhon energji, ai dhe ai dhe ai, krejt këto milon, për çka këse me respektuar endin e ati dhe Allahun me kundështu, këto nuk e bojnë vetëm mendje lehtit. Pa ato bura, janë të cilit nuk i mahnit biznis, asit blerja, edhi për çka, se për çka këse ato qëllimin e kanë gjennetin e Allahut me arri, për çka këse e dojnë ata që Allahu e ka pregadit për to. Pejgamberi Allahu del pi shtëpisë vet dhe e shef një dele të ngort të hedhur dhe i thot shokve të vet, a val kjo dele ngordhur, a ka dhe një pesh dhe vler të familje të tërë? Thonë ja Rasulullah, me pas vler se kishin qit. Po kjo s'ka kur një far vlere. Tha për ata e kanë qit, tha vallahi, dunjaja dhe qka kanë ta është ma e pavleshme të Allahu Azza wa Jall se sa kjo dele të familjeve. Te ka të vlejnë dunjojnë. Allahu Azza wa Jall e ka përshkujt dunjojnë, ka thonë hilwatun khadira, ashe e amël e gjelbër, sini e donë gjelbër, jeshil, gjua e donë amël, gjithmonë në ka qefë të shkoj jetat atë li. Amo e amla dhe e gjelbërta janë disende që i prishën ma shpejt. Ma shpejt që dhartot atë lija dhe ma shpejt veshkën salatët. Këto tjelbërta të freskëta, mirë po shumë shpejt veshkën dhe prishën dhe minkën. Dënjoja, ka thonë për nga meri Allah të altil, a i cili e shishon fillimisht jakona me pos, jakona dhe jakona, mirë po shkon blitz. Dënjoja blitz. I në jau me nëjnë dhe rabbik, ke elfi senetin mimma të odun, të Allah unë i ditë sërë mi vjetë. Sa vjetë kimi tu? Ha? 500? Ma pak. 400? 100? As 100. E amaru ummeti ma bejnë 70, 60 o 70. Ka thonë për nga meri Allah, jeta umetit të mes 60 dhe 70. Një plak i tha një fëmis, tha ku të melët bereqeti dhe gruni, qka bo, tha bim. Tha ku të bim, tha rrit. Tha ku të rritët, bo të jeshil, apo. Tha kore që tërë, jo. Tha pa u tha nuk kore. Tha ndodhë dhe njerë i ven miza, edhe prishët, gruni, edhe jetë pakor, tha shpesher, tha për ata ke kujdes, ka mundësi, ke mundësi, mukor, me shku të Allah, para se me nuk ka buk, para se mu bon ka linj, para se mu tha, ka mundësi, të Allah asë dhe o gjenë me shku, edhe me këshirë, pse ka pleç pak? Për çka pleç njën pak? Ha? Për çka? Se kanë dekë tri. Kanë med vetëm pak pleç. Do me thonë tri, po vdiskën ma shumë se sa pleç. Mere një kalem bani e so. Nga të një tanë sa pleç kanë dekë dhe sa tri. Dhe ke e banë, vëllaj thot pleç më mdalin ma shumë. Po filoni, filoni ndeshje. Kis ka dekë, ka bëndeshje. Filoni thot e kanë mitë, vëllaj.
filoni ka kthive atamit, këta hitë se ka shtit në sopë, dhe filoni dhe aloni, e filoni ka shkel bageri, filoni kjo, filoni na jo, do me thonë, kur ta qiq e sopin fund, ma shumë tri, se sa pleç, para ta mu thuj, këtë plakën, para ta njoni prej seleve ka thonë, kini kujdes në e sërmën, ka thonë se ushtari ma i fuqishëm i shejtanit është nesra. Kur kemi anis namaz nesë, kur kemi përmisu nesë, kur kemi elonën sportskën nesë, kur dhe kur thot, ti kthej që të pare që i ka margju dhe e lashmo, a i kur zën i kthej. Thua se ato i kanë qelë për këta me fitu. Ato pëse i kanë qelë? A për ti a për vetë? Ha? Për vetë! Ato se kanë qelë ata dhe në humanitarë, që me arë krejt me fitu e na me u. Ata për nga meri Allah, kur ka folë për atë kodrën që ka me dalë në ujnë e furatit, ka thonë krejt thonë që shtu, unë e ka me fitu. Krejt shkojnë me fitu, asë njësë shkojnë me hum, krejt që isin a gjithë asë njësë në fiton. Këto janë sporskët, bijozi, bashkohor, që kanë met njërës në ta. Filoni dhe aloni dhe qëtëri këfë, në fillim fitonë. Dhe i sa më tregon njoni, tha ka inja si din ekipat, hitë si din. Ka shkrujten, kur ka dal, ka fitu. Në inë si tapet, hitë si ka dit. Ka fitu, ditën dit, tretën dit, se ka bon tes dit, i thojnë, ja ka qëllu, aj që i ka dit ekipat, ka qenë aj shoku i ti. Shejtaoni, aj ka dit ekipat. Edhe ja ka bon, ja ka mbushat formularin plët, tha vallaj, një javë të fitu. Ta mas një ove, si e kam morë të pozët, si e kam hip skijeve të poshtë, ka thonë leje lopët edhe kerrin edhe traktorin që e kam shqit, po tash edhe shpije në bo me shqit. Për shka se Allah o zvogjen filim, ka thonë mos hin, mos e rëshet, thot ta provoj, hip në skije, provoj, po ka mundësi që të dve në rasti, po kur, atë hekri me në përpora, skjaqëve kur dalin një ekër e nojnë përbor. Si ta ekin atë ekër kur gjonë nuk ndalë, më vetëm se fu në runa zotë në tështë a gjenem. Për këta si, për nga meri Allah, ka tregu për ansin e falje së namazit me gjemot në gjamin. Ka thonë për nga meri Allah, kushenin e zonin dhe nuk i përgjigjet, nuk ka namaz vetëm me arsijë. Do thonë kushenin e zonin, e gjamis, dhe nuk i përgjigjet muezinit. Thot, haja lë salat, eja namaz, haja lë felah, eja në shpëtim ki, rrin në shkatrim. Nuk i përgjigjet, tha nuk ka namaz vetëm e arsi. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, nëse me një fshat, apo me një shkretim, apo me një mal në minivem nuk therët e zon dhe nuk falët namaz, atë zon e ka shpall të lirë shejton, atë vend e ka shpall të lirë shejton. Për ata kur i këshir musliman këtë gjengjën e fundit, qish po prishën grupe grupe, jo kanja kanja me shumic prish, për s'ka se zon të lirë e ka shpall shejton. Kushanën ta, shejtoni manipulon me to dhe jasbukuron të mirën e jaban të keqe, të keqen jaban të mirë. Edhe e vesht në atë formë të cilën, dëven ngërdi me shqiu, e ajo thot që 5 orën pas qire kam nejt jam bosi kukull. Me këshirë vetën, me shqiu vetën e vetë se shef shkret. Për këtë arsije, kush është ai cili ja ka zbukuru shejtoni? Shejtoni është ai cili ja zbukuron të keqen dhe ja shumton të mirën. Thot për nga meri sallallahu sem, apo Abdullah ibn Mesudi, radiallahu ta'ala an, këtë hadith e ngren nga për nga meri sallallahu sem dhe thot, lau ennekum salejtum fi bujutikum, si kur që ju mu falë në shtëpit e juaj. Sukur që shfalet hadhal mutakhallif, sukur që ki prapambeturi, që i falet gjithë një në shtëpi,
Tha dot alini sunetin e pejgamberit juve. Tha kush e len sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka me hum rrugën. Për kan flet. Për ato që s'falën, për ato që i kanë shëndru shtëpitë e tyre në Varreza, apo për ato që si përgjigjen muezinit. Njani prej dietarëve ka qenë burg. Kur e ka një zonin a vesh, ka mora vdes edhe ka drejtu me shku në gjami. Kur ka mërin të dera e rojes, kërroja ka dhënë kujinis. Ka dhënë gjami. Ka dhënë po të aje të disen burgi, alo. Thët jo në pe disen burg, mirë po Allah o im po më thëre. Qishti tham jo? Tha thuj ti jo si të kishe guzim. Tha vallas muj me të lonë. Tha o zëtë dëshmo, se thirë si tanë ju kam përgjigjë. Pyte këta pëse së më kalonë. Pyte këta, pse su më kalon? Për gjithësin e vetë, e ka hek, a ka falë në burë. Prap ka ardhë i këndia, prap ka dalë të tërë. Gjdo në mëzë e të derë. Mos me pas arsije nesën ditën e gjikimi dhe me i thonë Allah, a zë vëqëllë. O filan, thirë si tem pëse si këj përgjithë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deri sa një ditë prej ditëve thotë, deshta me bo një vepë. Qfar vepër, ja Rasulullah? Tha me urnu dikan me thejre zonin, dhe me urnu dikan me jafal namazin, dhe ti hec i shpijet e muslimanve, ti shof si gjenjë dhe një musliman, ti kal i shpijet bashk me të mrena. Për kan? Për ato që si përgjigjen muezinit, apo si përgjigjen namazit në gjami, jo për ato që si lonë. Mi po për nga meri sallallahu e sëmë se boni, këta përse se ke boni, ka thonë se në to ka fëmi dhe gra, që si janë urnu me orë në gjami se për ndryshe e kishte bon. Para me ndër, për ato të cilët vetëm nuk i përgjigjen kujt, muezin, për ata imni të imi janë thot, kush me ndonë, se namazin në shtëpi, asikur namazin gjami, apo namazin shtëpi, ash ma me vlerë se namazin gjami, kja është bidat gji i humbër. Kja është bidat gji i humbër. Gjithashtu, prej dukurive të cire ka ndalu për nga meri Allah, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka ndalu me prezentu në gjami ai cili ka hongër hudër apo kep. Dhe ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ai cili ka hongër hudër apo kep, mos dvene në gjami se i shtjetson me laqët, nga se me leket, shtjetson me atë që shtjetson bita ademi. Dikush thot, më mirë, vëllat, ha, gutër, bare kebë, mos kënë gjami. Pejgamberi Allahut ka thonë, mos me hongër, me onë gjami. Ska thonë, ha një utra dhe kebë, që mos dvinin gjami. Po deri sa transmitohet një njeri që ka hongër kebë, ka në gjami, pejgamberi Allahut ka thonë, men në qitë në Varrezën Bëki. Kja për shkan, për hudrën dhe kebën, që i kanë vitaminët të rëzikshë. Për hudrën dhe kebën, që ta ikin vlaumën me njëherë. Për utrën dhe kepën që i ka dobi dhe së është haram. A për dohoni? Atë që është haram, që e ka ndalu Allah, dhe e ka ndalu për nga meri Allah, a thu me lek nuk shqeso, shqesoan me lek gjithashtu, për këtë arsie, duhet me pas kujdes që namazi jotë të jeti pranu. Për nga meri Allah, kanë pasru dhomë, janë parfimos, ku kanë anë gjëmi, kanë anë nërën më të kanësh. Për çka këse ka thonë për nga meri Allah, muslimoni ku thoi Allahu Ekber, hi namaz, me loqë afrohet. E di sa afrohet? Sa afrohet me loqë? Tha afrohet deri sa ti non bust, në bust e tua. Deri sa ai që i falë namaz hinë mërëndësine me loqës. Ka hadith. Po ti ku të hirsh mërëndësine me loqës, shka i bënë? Ha? Shka i bënë me loqës? Hikë për e te! Për ata thët dishka së më po qëtësohë në namaz. Apo kënoqës namaz? Hiqë. Pse? Shkak se me lek lar te jo më ofru të buzë. Për atë për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, mos më ka në ranë, mos më ka në ranë,
prometin tim do t'ja kishna bon farz me i la dhomb në çdo abdes. Kja dini jo që dikush na tregon për pastërtinë e qerve, për pastërtinë e qerve që ta arec din me mor. Dini jo, ka thonë për nga meri Allahot, mus mu konë që Iran ja kishna bon farz, a mu e kalon sunet. E kalon sunet. Për nga meri Allahot, me përdor misvak, me i, pra, me i pastru dhomë për shkak se me lekët, afron me te falë si te namazgjiu a që ofër. Për këtë asije për nga meri sallallahu alesem ka porosi që aj që ja kep, edhe aj që ja hudra, aj që ka erë të keqe, letë largohet për gjamis. Mjafton në nëshmim për namazgjiu që për nga meri Allahot thotë më zvejnë në gjamin. Qitë në nënvorez. Ka thonë disa djetanë këtë adithin që ka thonë merne, në zjerë në që në nënvorez, ka thonë kisë meriton me jetu veç me dekmit. Edhe ato i shqetson. Për këtë asije, gjithashtu prej dukurive të cilët negative, të cilët janë prezent mesin e muslimanve, ashtë mos agjërimi muajit Ramazan. Mos maqa Ramazani se jena në pun, ran, shefis dhvet a i li pun, a i li pun, pse ti vetën tonë më fal, e kishë ndru në hamalgji, se s'po kam guzim dhe ndërgjegje me thonë shka e kishë ndru, kush nga rkon bi shpinën tonë ti duesh me bajta, Allah u jirë, që t'ka dhonë dhe t'ka pasuru nuk vlenë me ndëgju, ndëgjoj këtë hadith për nga merit Allah, për ato që ja gjerojnë e pastaj ka dreka i kindija do pësohen edhe prishin në gjerim. Për ato që ja gjerojnë, jo për ato që i lonë, jo për ato që i se kanë derë, për ato të cilët a gjerojnë para se me u bo iftari e prish. Ka thonë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ish në gjumë. Më kanë ardhë di njerëz, më kanë kapë dhe më kanë gritë. Tha më kanë thonë ecë, kam ecë dheri sa kam arë pranë një kodrë. Në atë kodrë më kanë thonë gjitu të përpjet, pi thamë ranë, së një ipi të përpjet, thanë gjitu se ne do të ndimur. Tha jam gjitën të përpjet, tha kur kam rrinë mesin e kodrës, i kam dëgju disa zona të trishtushë. Dhe pi tham këtinve çka janë këto zona, tham po thojnë këto janë mjerimet dhe të qajturit të banorve të gjenemit. Një riva e thojnë, i kam dëgju disa zona si kur lejnë qenë, dhe i kam thonë këtinve të dive, kush janë këto zona, çka janë këto zona, tha këto janë zonat e banorve të gjenemit. Pasaj, tha vazhdova deri sa e pash një njeri. Tha ishte i varur për damort e qafës, gojen të qarë prej gojes ati rjedhke gjak. Dhe i pyta këto melek, apo këto dishok, të cilët ishin melek, thash, kush janë këta? Tha, këto janë ato që i fillojnë agjërimin e Ramazanit, së në bojmë durim dhe niftar dhe e prish. Kanë thonë kja është dënimi, forma e dënimit, atinve të cilët nuk agjerojnë Ramazan, apo e prishin para iftarit në varë. Se ka thonë në ahiret, dënimi tire dhe majrept. Këtë hadith e kanë zerë Imam Nesaiu, Ibni Huzeime, Ibni Hibbani, Hakimi e Sheikh Alboni ka thonë për këtë hadith, se hadithi është i vërtet. Gjithashtu, prej veprave të cilët praktisur a obligime, as mos shkrirje e umrës apo haxhit para ato që e kanë farz. Ato të cilët kanë mundësi me kri haxh dhe nuk e bojnë haxhin, i hupin shumë sevap. Njënë prej sevapë që i ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, umra, prej umrës në umrë janë falje gabim, ndërsa haxhi pranum
nuk ka shpërblim tjetër vetëm xhennet. Haxhi pranum, nuk ka shpërblim më të madh për ta vetëm se xhennetin Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë vazhdoni, bani haxh dhe umra, nga se haxhi dhe umra ju pastrojnë prej gjunove dhe ja largojnë fukarallëk. Ka thonë qatë mënirë sikur zarmi kur e nxen atë dzehen e dallon arin prej drishkut. Ja hek drishkut, arit në zjarmi. Ka thonë haxhi dhe umra fukarallëk. Njën janë fukara, shkon haq, bëhet pasanik. A ka mundësi? Ka mundësi. Premtimi Allah. Premtimi Allah. Njerës se lefët tonë, kur s'kan pas, ju kanë gatru punë. S'pej esin punë, kanë shkun haq. Kur ka arpi haqi, ju kanë gjelë këtë punë. Riski ka arpë pasa. Premtimi Allah të zogjel, që Allah nuk e thënë premtimin e ti. Ka thonë, ja pasron gjunot, dhe ju largon prej fukara lëki. Ndërsa, ai gjithashtu që zekrin haxhin dhe umra, ka thonë Omer ibn Khattabi, ai cili kam auto mjetë, mjetë për me shku dhe në haxh dhe mu këthi, dhe ka ushqim me mor me veti, dhe me lonë familje dhe në këthet, e pastaj tha nuk shkon, tha nuk përjashtohet mundësia me vdek, si krishter apo qifut. Edhe pse këtë hadith kanë thonë se është fjala pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më e vërteta është fjala Omerit. Ai cili posedon mjet, ka mundësi me paguajt bilet për me shku në haç dhe ka mundësi gjithashtu me lënë parë në shtëpinë e tij, që ato më ushqit dhe të kthehet ai pi haçi, që to i ka dhe shkon, thas përjashtohet mundësia me vdek si krishter apo si qifut. A ka mundësi? Ka mundësi. Ka mundësi dhe për këta ka temë gjatë, unë e kam folë për ta, se si shejtani prezenton momentat e daljes e shpirti këte muslimon. Ahmed ibn Hanbeli, tregon gjali vetë, tha, Ahmed ibn Hanbeli po vdes, edhe po thot, jo Allah, jo Allah, Abdullahu gjali vetë për thot, o bab, që a ke që i po thot, jo Allah, tha shejtoni u a ull me parin e vetë para me. I ka fshon gishtë dhe thot, ja Ahmed më shpëtove më hike. E po thot, Ahmed i më janë beli, jo Allah, kur dest kam shpëtu, kur dest kam shpëtu, imam Kurtubiu, transmiton për një hoqët ati, thot, kur ka bo me vdek, na i thot, mi thuj, la, ila, ila, Allah, i thot, jo, jo, tha deri se na frigë. Tha kur e pytëm ata dhe i thamë, qka thoi që jo? Tha se shejtoni më batar në formë nënës dhe babës. Njani më thoi ke vdisë qifut, se feja më e pranum të Allahu a jahudiz. Kjetëri më thoi ke vdisë krishter, se feja më e pranum të Allahu krishterizmi. Tha unë i dhëshme, jo, jo, po po flesë në dinin e Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Pra ta im një tejmija ka thonë, për nga meri Allahut nga ka porosi gjdo namaz në te jatin e fundit me bo një do. Qfar doj? Ka thonë, o Zot, në mbroj prej fitneve dunjos dhe të akiret. Ka thonë, prej fitneve dunjos, a me prezentu shejtan formën e babës e nonës, apo hoxhëstan, apo dikuj që e nderon, dhe me thonë, vdiks si jahudi, apo vdis si krishter, ai që e ban këtë do, Allahu Azza wa Jalla e mbron në momentin e fundit kësaj dunjos. Për ata Omer ibn Khattabi gjithashtu porosit, Omer ibn Khattabi dhe thot, kam desht me bo një vepër. Qfar vepër, ja Omer? Tha kam desht me dërgu njerëz me këshirë, kush ka pas mundësi me shku në haqë dhe s'ka shku, me i bo edhe atin vegjizje. Mi konsideru si jo musliman. Omeri? Thot kam dash policin me shpënda, mi qitju ato që i kanë mundësi me shku në haqë, edhe s'kanë shku në haqë. Pësë ki shku në haqë? Valla gjallit shpijin jam të jamaru, gjallit nuzi jam të i lip, gjallit, ha? Atere ti jep të atim, paguj pores, si jo musliman që jeton këtë shtetë, edhe pastaj ku qëko ish në haqë të hekmi? Omeri tha kam dash edhe këta me bu, gjithashtu, edhe përfundojmë me këta për shkak se
ka shumë dukuri negative që gjinden në mesin e muslimanve, po ajo cila është aktuale në mesin e disa muslimanve, përgjithsi që nuk e kanë frikë Allahun Azza wa Jall, është pirja alkoholi. Alkoholi apo pijeve. Që ka thonë pejgamberi Allahut, do të vjen një zaman, një kohë, do t'ja ndryshojnë emnet. Mi thonë alkohol, iron, rakia, loma iron. Përja rakin alkohol, të e hullutën një pijë. Ma e letë, a pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku 10 prej atinve që kanë bënë me alkohol. E ka mallku atë që i rrushin jashet, ati që e banë alkohol. E ka mallku ata që e zinë kazan, rrushin, hardhi ka mjell për që dërgan. I ka mallku pejgamberi Allahut ai që e shet, ai që e zinë, ai që e blenë, ai që e servon, ai që e transporton, ai që e qonë shefit një dik litra si komerak, ai që li të e bon, në ton dhe kiton, ai që li e blin, ai që li e shet, ai që li e servon, ai që li e pin, krejt këto që të kanë bojnë me alkoholin, krejt që në të malkum, dhe ai që li e jep duqanin me qiron të anë ka alkohol, dhe aja është i mallkum. Të gjithë janë të mallkum. Për shkak se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam alkoolin e ka konsideruar prej nona e të këshije. Alkooli. Derisa Fudejl ibn Iyad tregon për një njeri kur ka bo me vdek ka shku me ja thon tallkënin. Tallkëni nuk thot mas i des, tallkoni thot para se me vdek. Mi thonë, thuj la ila ila Allah. Hajnë vërës një në kur gjonë, ki thotë për mi, thuj la ila ila Allah. I e vonu, kasno, vonë ke arti. Talkën i thuët para me vdek, o i shkret, o i mjerë. Pejgamberi Allahut ka thonë, lëkinu ma utakum la ila ila Allah. Thurja talkënin dë vdekurve, atyre që s'kanë dek, Allah. Allah para se me uda, pejgamberi Allahut praktikisht e ka praktiku, ka shku të Uthman ibn Medhuni, e ka pas vëllo në Islam. Për nga qumshti e ka pas Uthman ibn Medhuni. E ka pas vëllo, i ka thonë, o vëllo vjem, thuj la ila ila Allah, thuj la ila ila Allah. Dikush të thuj la ila ila Allah, mos i thuj se e ngarkon, po thuj la ila ila Allah t'in veti a gjithë. Jo, thuj la ila ila Allah, në sunet. Tha Fudejl ibn Iyad, shkova të një vëllo vjem, t'i thamë, thuj la ila ila Allah, më tha jo. Thuj la ila ila Allah, më tha, jo, dul, shkoj. Tham brengosi mërziti fort. Tharash me flete e poshtë në ndër qatë vlavin te me ngrejshin në përzjarë. Thash, vlav, qka gjithë dije që smujte me thonë la ila ila Allah, që më kim mërzit fort, tha se njëherë pata shku dikun, edhe u pata smu dhe më patën thonë, ka një gotë alkohol në mot pije më shëru, tha që ajo ma ka trash guën su më ka thonë, su më kalonë me thonë la ila ila Allah. Transmetohet me njëri vetë, njënit i ka vdekë gjalli vetë, i gjalli ri, tha e kam po në ndër gjallin temë, tha e kam po, tha koka kimët e flokës dhe ju kishin zbarë, ju kishin bosi bu, ju kishin thinë kokë, gjalli ri, tha u brengosa fort dhe pi thamë, o gjalli emë, qka bo me tije që tu kanë thinë qimët e flokës, tha o bob, tha masim kini voros mu, tha e kanë prunit vdekur nga të mu, aj ishte kon alkohol gji, tha e ka morë gjenemi me një pisklim, tha aq pisklim e mo dhe ka qenë, që s'ka me të fmi që ash i vdekur pa ju thinë flokë. Ato të cilët? Alkoholin e pin, ka thonë për nga meri Allah, tre lojt njerëzve me loqet nuk i afro. E di cilë janë shë? Njoni prej atinë, a i cili e pi alkohol, ka thonë për nga meri Allah, a i cili e pin një got alkohol, 40 ditë namazin nuk i pranohet. Nëse vdes a i alkoholin barku në vetë, ka vdekën si gjahil. Sikur me qenë gjahiljet. Kështu ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi Allahut,
ai cili pin alkohol, që që ka gjengjën të Allah, ka thonë, ai ditën e gjikimit, takohet para Allahut Azza wa Jall, sikur ai që e ka adhuru idhuj. Dënim të rëmë, për ato që e pinë alkohol, për ato që i tentojnë me modernizu emnat e një lloji i pijës i njëjtë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tre lloj të njerëzve nuk hinë xhennet. Tre lloj të njerëzve nuk hinë xhennet. A di kush janë këto? Njani prej atyre, ed dujuth. Të na i thonë dujusi. Ai i cili e shef haramin shpirën e vet, aza plastika nuk gojët vet. Ai i cili haramin e shef shpirën e vet, as nuk nervozohet, as nuk i dhënohet, as nuk kashillon. Dujuth. Ai i cili haramin e shef shpirën e vet dhe nuk reagon. Dy. Dhe ai burr që i përnget grave. Pra ta një poet arab që ka tha, sa që di që i gratë janë bu burra, meshkuj, ta po ma e që di që ma arë që i meshkuj që janë bu femra. Ta ma e që di që ma arë që i meshkuj janë bu femra. Për këtë arë që i e shef femnat di vodhë, ki katër vodhë, di këtu, di në unë. Edhe model indian, edhe model... Perëndimor edhe lindor edhe krejti të bon. Gratë ka një zingjir, ki di zingjir. Gratë një hal, ki tri. Për këtë asije, sa që ditë shme thot, që pasi që gratë janë bo burë, me shkuj. Po ma që ditë shme arë që me shkuj të ndojnë të bon gratë. Dhe treti prej atinve që s'ka për të ingjënët që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a i cili se në len alkoholin. Njani kështë vendos me len alkoholin. Për ditë kur ka len atit e kafja, hinë mre ena pinë, një ditë thotë bëllë, më stop. U kri, ta vëm? Thotë gabon, hinë mre ena kukë për ti. Edhe qka kështë ndohë? Tha nesin puna petë për skajtë kafës. Kur ka len për skajtë kafës, nefësi e nëgonë. Ka thonë, s'ka me inë. Ju ka kërcnu vetët vetë, shkon një 100 metre, thotë, masim ki dal fer pata qaros një selon. Lësim Allah në zëvëgjel që Allah këto dukuri negative dhe gjunaat të cilët gjinden mesin ton, ta ban Allah azëvëgjel prej atinve që i braktis mi gjunaat, e ndëgjojmë Allah në azëvëgjel dhe ndëgjojmë porosit e penga meri sallallahu aleyhi sallem, nga se këto porosi nësjelin dobin dunja, nësjelin dobi një ditë këtë jesmi të vetë mund, nësjelin dobi kur dhe të jemi në varë, nësjelin dhe nëshëqrojnë në dëvend të ertë, në vendin të cilën e shëqrojnë veç krimat, në dëvend të cilën nuk ka dritë dhe fenerë, përveç e vepra cila e mirë që Allahu Azza wa Jall e ka pëlqe, dhe në ditën kur dalmi para Allahu Azza wa Jall, nuk dëshpromu, po krenomu me veprën e mirë që e kena bo, gjdo e idhë në këtë dunjo, ashe ambël në akiret, gjdo ambëlsi në këtë dunjo, abot e idhë në akiret, për ata e ambël të muslimoni, a gjdo sen, që i penga meri Allahut në ka porosit dhe në ka mësu, lusim Allahut në zëvëgjel, që Allahut në zëvëgjel të në mëson prej dinit ati që nuk dim, ta jatron atë të cilën e kemi arru, lusim Allahu në zëvëgjel, që fjallë tona që shëndrojnë në vepra, që Allahu subhanu tala, se pari tjeti knaqur, gjithashtu dhe Muhammedi sallallahu lisem të krenohet, me disa krenohet në ditën e gjikimin, me disa popuj, lusim Allahu në zëvëgjel, të jemi prej atinve që krenohet, për nga meri sallallahu lisem me ta, lusim Allahu në zëvëgjel, që të falë gabimet tona, lusim Allahu në zëvëgjel, që mos dalmi prej këtij mëxhlisi veçëm të pastruar prej gjunave. Qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.